Renada, e Um, do luzën fort si ditën e parë. e dua fort e kujtoj atë natë, do të thënë ka qenë i me më në skenë Në dhe sallë, se në skenë ishe në ti. sallë, po, në sallë, më falë, kam emocione, gjithmonë është era e parë, dhe emocionohem kur e kujtoj erën e parë. Më ngatronin gjithmonë me Pandeli Majkon. Si ishte kjo? Thonin mos e ke gjë Pandeli Majkon, nuk e di ngjaja pak. Kur bëhesh si luza apo si Po Renata? ja si luza, Sa e ka nisur me Renata finja, e ka nisur me finja. Po kur ke fati luzën, Pandeliu ka qenë brun. Renata nuk ka pasur fare besim që do ta fitonte audicionin Nuk për e tonë. kisha kur Po besim, fare. kisha një frikë të të mërshme. Se ne kemi qenë në Në kurs, një në klasë, akademi. në kurs në Akademinë e Arteve Kush t'i dhe... shkruan të skenarët e luzës? Unë ja kam Vetë, shkruar. që në fillim e rionin. Edhe Dhe audicionet, gjitha skenarët e rionin. nuk kishte besim fare që do ta fitonte, po fare. Me luzën. Mbaj mend Erjoni më vinte edhe në shtëpi dhe kemi punuar Po, rolin. po. Do më thënë me detaje kemi punuar rolin, komplet plastikën, personajin nga fillimi, madje përveç luzës kam patur edhe një personaj tjetër. Sa atë se mbaj mend fare. Kam patur një personaj tjetër, po pëlqye më shumë personajin i luzës edhe që Dhe atëherë. dikush është paradoksi, sepse në atë kohë Renata hynte, unë ndroja personazh. Do të kalojmë me të vërsekën, a? Po, me të vërsekën. Kisha përgatitur 6 personazhe të reja. I bëja dhe Renata si profesor, do me thëmë, për luzën, dhe Renata e fiton me audicion të parë, unë humba me të gjasht. Të lumt. Të 6 personazhe të reja Ndodh nuk shpesh bëhen. kjo, me ata që kopjojnë Dhe dalish më mirë të originalit. Të Verseka është krimtari halli. Dola ke dera dhe të shore një televizion lokal. Çe ktheu dhe herë thalti mbasha dhe u kryu në moment, nuk e kam pas fare në mendje për ta kriju si personazh. E kuptova.